Kombëtarja shqiptare e futbollit me shumë gjasa do të zhvilloj përgatitjen e prag të Europiane 2024 në Algjeri. Bëhet fjalë për 2 misore në muajin mars, të cilat do të jenë dhe një test i mirë për trajnerin Silvinho para se të niset për në Gjermani. Kuqezi do përballë me kombëtare jo europiane në një turne me 4 skuadra. Përveç Shqipërisë përfletes se do të jetë Algjeria, që do të presë të gjitha ndeshjet, ndërkohë që pjesë e turneut do të jetë Afrika e Jugut e Bolivia. 2 ndeshje për çdo kombëtare më short caktohen për përballje gjysmëfinale, ndërsa fituesi do të shkojnë në finale, ndërkohë që humbësi do të luajnë bashkë për vendet 34. Edhe pse nuk ka ende diçka zyrtare nga Federata Shqiptare e Futbollit, në mediat në Algjeri e bëjnë të sigurt. Mund të luante miqësore me Turqinë dhe Zvicrën, por me të dy federatat nuk u gjet gjua për bashkët.